Vazhdojmë me historit tona. Vazhdojmë me të ftuarit tanë dhe do tjetë dikush në Skype këtë herë. Nëse keni parë për shembull dronë të ndryshëm që fluturojnë mbi kokat tuaja duke xhiruar pamje të ndryshme dhe më pas shohim ato fotot, videot spektakolare në rrjetet sociale, kjo nuk bën më lajm, nuk përbën më asnjë dëre. Por, dronë që ngren pesha, ndorzojnë ose marrin materiale nga një vend, i çojnë në një vend tjetër, këto i bën Gëzim Morina nga Kamenica, i cili na është bashkuar tani në ditën jonë në këtë komunikim Skype. Mirëmëngjes Gëzim, mirë se vjen. Mirëmëngjes, faleminderit shumë. Kënaqësi që të kemi dhe të të njohim nga afër, sepse vërtet u bëm shumë kurioztar kur mësuan për këtë iniciativë tënde, por le të kujtojmë pak edhe për teleshikuesit që ti je student për mekatronik. Mund na tregosh pak çfarë është kjo deg? Për çfarë studion ti? Po, mekatronika mirët më shumë me pjesën e mekanikës edhe elektronikës, dhe më honë njën dyja të kombinume. Edhe më përshtotit për ka shumë edhe muë, më si e zhvilloj edhe këtë vyprimtari tjilë. Gëzimi, qa është ai avioni që ke atje më braba erë Kosova, shojmë që duket pas shpinës tënde, edhe atë ti e ke bërë më duket? Po, ky është një aeroplan pundor, është komplet edhe ky pimeje, e kom dërtu vitin e kalum, është me telekomand, për momentin është aeroplani më i madh në Kosovë me telekomand, e për ndoshta edhe për Shqipëri, nuk e di. Po mirë, na trego pak këto dronët peshë mbajtës që siç e quajnë ti ndryshe. Po, si ka ndërtuar, si ke filluar të merresh? Domethënë çfarë ishte ajo që të dha sinjal që okay, unë do merrem tani me këto se e di që mund të jem i suksesshëm. Si nisi e gjithë kjo aventurë? Po, me këta dronët edhe aeroplanët kum fillu para një 3 vite. A kështu për punën e elektronikës sene që kom bu projekte dhe maherët, i ka dhe më honë dikun 10 vjetë që kom fillu dhe më honë me këtë punë. Normale kom po me një liber të shkollës një farë projektin, liber teknologjies, kom po një qarkë tjeshtë, dhe më honë që atë ju më inspiru më shumë për mjanis për me këtë punë. Dhe më honë nuk ka pëlqyjnë që atë moment shumë, edhe ju kom vazhdu pjati momenti deri tash të bu projekte, dikun i kam rrëth 100 punime ndryshme elektronike. Kryesisht dy vitet fundit jam tu marr edhe me drona, aeroplana që muin me kry edhe funksione punështesë.